Luis Illy dhe shtetin e ka për vete. Me këtë foto ai duket qartë se respekton çdo kënd që ata i do dhe e duan. Në këtë foto shihen policë në detyrë të cilët bëjnë më së miri ushtrimin e detyrës së policit, por ajo që vjet re është fakti se ata kanë një qëllim të përbashkët përveç mirëqenies së qytetarëve, është edhe fenomeni Luis Illy për të patur një foto me ta. Sigurisht që ata duken mjaft bukur të gjithë së bashku, por gjithashtu mund të themi se Luizi është ndër personat i cili mundohet të takojë gjithmonë më shumë personazhe në rrugë.